Për arsye që kom mendu që është i çun mu ndihmu edhe me respektu se ka qenë n'burg. Gucit Semi ja ka çu për hallet që ka pas me nonën e vet në Londër 30.000 euro. Gucci Semit, Gucit Semi i ka çu lek në Shqipëri 10.000, 15.000, 5.000 për me ndihmu. Për me ndihmu. Ka dhanë lek o mik, se janë të më thanë lëpirs këto, mu nuk Sa më ka kom dhanë thonë, sa lek. kom thonë, ti po na i gari ju thu njerëzve 5 milion, 4 milion, Po po shaka, unë e kujtojnë to se Një janë dirham se ki marrë prej meje, edhe mos e ndërpresit tani njerëzit edhe për çata ta bëjnë lëpirs. Po bra, po bëjmë shaka. Edhe për qet veten në pozitë keq edhe po Po më bëj qet mua. shaka, mor burr, edhe këto kujtojnë se po roman. Vazhdo. Tash historia e Gucit. Aman, aman, kom dëshirë me ardh, ku ike? Shte, fal. Kom dëshirë me ardh për datëlindje e Klevjës me nejt pak me juve. Ai nuk o nis me ardh për punë. Ai ka pas mi kry do obligime humanitare që ja kum çu lek në Shqipëri te një spital i këtyne të handicapa, si i quni jo. Po. I thash: "S'ka problem, ta nxjerri biletën, hajde për datëlindje të Klevjës." Ai ka ardhur për datëlindje të Klevjës. Qëllimi ka qenë me ardhur për datëlindje të Klevjës, mu kthy në Shqipëri, me kry atë punën me spitalin e atëherë me menu. Kur erdh zotnia këtu, filloi mu bo i zoti i shtëpisë në shtëpi teme. Jo vllai, zoti i shtëpisë në shtëpi teme s'ka. Unë në gjumë, ai delke. Unë nuk kum hi në dhomë ku ka flejt, nuk kum hi në dhomë ku ka flejt, deri sa ka ik. Ndash besoni, ndash mos besoni, krevetin as nuk e ka prek. Unë e di a ka flejt në tokë, as ka flejt hiq. Ka nejt 3 natë une. Unë s'di çfarë kafshë, çfarë gjinie njerëzore është ajo vëlla. Ka nejt në teras, edhe ka nejt në dhomë i mbyllun, po për krevetin se ka prek me dorë. Unë në gjumë, ai del ke mje se shifsha prej terasës, se shifsha poshtë në lokali këtu, që këtu. Shifsha ka bën. Që, tu poshtë në lokali shifsha. Okej. U takoj ke vlla me njerëz. Kena qenë darë që ai thet A ku me njerëz, a? U takoj ke me njerëz. Ma një vend se do t'ju thëm ma vonë. U takoj ke me njerëz, po i Se kam. va shpjegoj unë një ditë, do të va shpjegoj. Po është U thjesht takoj ke me njerëz, u takoj ke me tjetër përpara mrapa ndonjë. O Alex, u takoj ke me njerëz se i kom edhe videot, njerëz të mi e kanë përcjell tana herë se është ka qenë musafiri jem, jo vlla. Unë ju kom thonë njerëzve, mashini që lëvizni, edhe ka të hecim, rrini gati atina, mos më rrini gati mu, se kukush se ka me mu. Kena qenë darkë ata që e ka thonë klub, kena konë të hangër darkë. E kena kry darkën, kena qesh, kena nejt, edhe që ato video që i ka bo, i ka bon darkë që aty të hangër darkë, iftar të hangër, jo në klub, o vlla. Po, i kam pa unë. Edhe, kur erdhëm të shtëpia, kur erdhëm të shtëpia, mos u mikni prej videos, tash du rrini me fytyra. Kur erdhëm të shtëpia, tha, ndëgjo, tha, unë u argëtova boll, më folet boll, më su të fol, boll, a të flasim pak për punë. Thash: "Po, kush, po flasim për punë. Çfarë pune di me bo ti?" Tha: "Nuk di kur çfarë pune." Tha: "Po çka të më jepsh unë e bëj." Tha se du me fitu dinarin tem. Njëri tha shokuq, rrjedhën ai ditë, shive pa qysh lëvizin gjanat, po të bëj fillimisht shofer. Hin shofer, mi lëviz çunat, shkon mi merr musafirt në aeroport, po ta dhoni makinë të mirë, bënë shofer fillimisht, tani shofim. Tha: "Jo mu", tha, "më kanë ofru punë më të mira." Thash: "A ti çka, Guq? Mirë, çfarë pune të kanë ofru?" Tha: "S'ka rasi, më kanë ofru punë të mira", tha, "tregom sa ma jep rrogën nëse filloj u bo shofer." Tha, i thash 3000 euro. Tha: "Jo, në pak", tha, "mi ka dhonë 5000 euro." Thash: "O Guq", thash, "ti, e qaj që bu ka është që don punë, vlla. Ja ke ardhë tash tu edhe me ly punë edhe me caktu ti rrogën, a?" Tha: "Unë për m'ja fshi bythën", tha, "Araf vetëm mi ka dhënë 5000 euro." A kupton çfarë përgjigje më dha o njeri? M'ja fshi bythën arabëve, mi ka dhënë 5000 euro. Tha shani, shko ti fshi o bythën se s'po përmeni këtu çka i thash unë. Po ti dho 10.000.